بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، درس ما فوندت أشبيكم وثام شاء كندر برزيزي عن داي فاسوز وتكوتس داي ذي تاروة إذا جدوكو يسانديك نيروك تكوت بان دم نيرا فاسوز كندر برزيزي برمبليتسا e gjithë përfshijse apo e përgjithshme, që thamë quhet mujmel, ose është mufassal, pra është shkoqitur dhe detajuar. E thamë që kuptimi i mujmel në këndvështrimin e kundërpërgjigjes ose ngritjes të argumenteve nuk është një njëjti kuptim sigurisht të dietarët e bazave të fikut. Mirë po kuptimi është thë se një argument i cili është mujmel ose një grupë argumentër që janë më gjmel vlejnë për mjë kundërbëgjish një numre ma dje gjitha dyshimeve që i sjelin i startet kotës në atë temë. Për shamën, në temën e të uhidit, gjdo dyshim që i sjelin ata, për me sëllin mundohen me bat mirë shirkun ose me bat lejushum shirkun, ne kemi argumentin e përgjithshum apo për mbles me sëllin i kundërbëgjishme. Kose për balë kësajna vjanë argumentin që është i shkoqitur, i detajuar apo i shtjelluar. E që thamë quhet mufassal, pra që për çdo argument, për çdo dyshim që e sjellin ata, ne e sjellim një argument i cili merret vetëm me atë dyshim, pra si kundërpërgjigje ndaj atij dyshimi. Pra është shpjegim apo sqarim i detajuar rreth atij dyshimi. E thamë që bazë për këtë argumentim ose këtë mënyrë të argumentimit që e ka sjellë autori është ajetin surën Ali Imran. Pra ajeti 7 Po Allah subhanahu wa taala tregon se ajetet cilat ja ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë dy lloje. Pra janë muhkem dhe mutashabih. Po muhkem ose muhkemat janë ajetet qarta. Po kjo është ajo qëllimi i kësaj në. Me do thonë janë të përgjithshme dhe janë argumente të qarta për meseles po i kundërpërgjigjen me gjitha dyshimeve apo shubuhateve që i sjellin i startë shirkut, i startë të kutës. Pa thamë muhkemat janë argumentet që janë qarta. Pa se cilë që i lexon argumentimin me to është i qartë. Kose një pjesë e ajeteve që i ka zbritë Allah subhanahu wa taala janë mutashabih, ose mutashabihat. Janë ma pak qarta. Ose janë të pa qarta për disa persona. O për personin i cili lexon mund të kon ajo pa qartë. Mirë po nuk është kjo do thotë pa qartë për çdo kënd. Për dietarët, për shemb, ose një grup dietarë nuk është e pashën. A thamë që në momentin kur besimtari has në kësaj ajete, që për ta janë të pashërta atëherë për mi kuptu, ato ajete do më thonë në tyre do të me këthy edhe me pëshu, apo më sëqeru për mes argumenteve të qartë. Edhe këtë njëri largohet gjdo pashërtësi, këtë njëri largohet gjdo gjë, gjdo problematik që i ndodhë në kuptimin e ajeteve të Allah s.a. Pasaj Allah u vazhdon, pra jetën edhe sharon se si është raporti njerëzve cële në zemrët e tyre kanë humbja, kanë lajthitje, devim. Po si është raporti tyre me këto ajete që janë të pashartë. Allah thot, fa emme ledhine fi kulubihim zejgun, fa jetë të biune ma të shabëhe min, i ptega al fitneti vë ptega të uili. Ata cële në zemrët e tyre kanë lajthitje, humbja. Thot këta i ndjekin këto argumentet ose ajetet që janë më të shabja, që janë paqarta. Dhe këtë e bënë me qëllim të kërkimit fitness, pra kërkojnë fitness, edhe kërkojnë të fësirë, interpretimin e saj, ose interpretimin e atyra jetëve. Po këto Allah, subhanahu wa taala, do të mi kushtu kujdes, pra me mediturës kësaj pjesë, ose kësaj pjesë të jetët, ku Allah po thot, fi kulubihim zejgun, ata që në zemrat e tyre kanë lejthitje, devim. Pra Allah, po e pohon që ata kanë devim zemrat e tyre ende pa fillu mi lezu ajetet e Allah s.w.t. Po ende pa e shiku Kur'anin. Ende pa fillu mi lezu këto ajetet që janë paqarta. Pra ata kanë qenë devijuar për para, para se mi fillu mi lezu. Po zemrat e tyre kanë qenë devijuara, e pastaj shkaku i këti devijimi, ose shkaku i saj lajthitje që në zemrat e tyre, ata fillojnë me hulumtun Kur'an ajetet paqarta që përshtaten me devijimin e tyre. Pa janë përputhje, janë përshtatje me devijimin e tyre. Prandaj Allah më herë po thot fe tebiuna ma tashabaha min. Ata që kanë zemrat e tyre të devijim,
i ndjekin për Kur'anit ose marrin për Kur'anit vetëm ato ajete që janë të paqarta. Pra argumentojnë me ajete që për ta janë të paqarta. Po çysh kemi thënë ndersën kalum edhe sa çysh tham, pra nuk është i qartë kuptimi i tyre. Por atë që i lexon ose atë që i dëgjon. Po ka mundësi që me përmbajt shumë kuptime. Ose qëllimi është se këto ajete të paqarta nuk i kanë kthy edhe mi peshu ose mi sqaru me argumente qarta. Po në këtë mënyrë ata fillojnë me argumentu ose me mbledh ajete pi Kur'anit që janë krejt më të shabe, ha? Pra janë pa qarta e pasaj me to me argumentu për devimin ose humbjen cilin janë. Pra ato ajete që janë muhkemat, që janë qarta i lojnë i braktisit, nuk merën fare me to. Do dhe këtë bojnë edhe i grumblojnë vetëm ajete që janë pa qarta. Kjo ka ndodhë për shembull me të krishterët, cilët, kër kanë shiku Kur'anin dhe kanë lezu, ka pretendu që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar vetëm për arabët, jo për këtë njerëzimin. Po shpallja, mesazhi me cilën ka arpe nga mesëm është i veçan vetëm për arabët. Edhe ka thonë që në kështu për e lezojnë Kur'an. Por shamë në surën Zohruf, në jetën 44, Allah thotë, wa innahu le dhikrun, leke wa li komik. Thotë vërtet, kjo Kur'an është kujtim për ty dhe për poplin tanë. Pra Kur'ani qenë ka vetëm për Arab. Shtu kanë thonë ato. Ose thot, Allah subhanahu taala surën Shuara, në ajetin 214 thot, wa anzir ashiratakal aqrabin. Tërheqë ja urrejtjen, ta afrojmë tu, fare fisit, ma ta afrojmë që i ki. Po për mes këtyre ajete dhe tjera ka thonë që shpallja me cilën u zhdërgu pejgamberi sa, pra mesazhi, është vetëm për Arabt, jo për gjithë njerëzimin. Po kjo është një shembull se si njeri mundet me argumentu me ajete cilat pa janë më të shabje, janë të paqarta fillimisht kur i lexon njeriu, edhe pasaj i ndjek ato. Pse kanë vepruar kështu të krishterët? Nga se në zemrat e tyre ka pas devijim. Pra para se mi fillu me lexu Kur'anin, ata veç se e kanë pas lajthitën devijim në zemrat e tyre. Po për shkak të ekzistimit të këtij devijimi në zemrat e tyre, ata pra e kanë marrë vetëm Kur'anin vetëm ajete që ju përshtaten atyre. Po për me refuzu shpalljen Kur'anin, librin me cilin ka ardhur pejgamberi sa sa. Edhe për mos me ndjek, pra pejgamberin e fundit, të dërguarin e fundit të Allahut ka thonë që ai është vetëm para arabëve, kështu që s'është obligim për neve me ndjekët. Pra kanë humbtuar Kur'anin vetëm argumente që ju përshtaten atyre për shkak devijimit që ka pasur zemra. Në zemrat e tyre kanë marrë ajete që janë pa qarta, edhe në këtë mënyrë pra kanë pretenduar që po ndjekën argumente dhe kanë devijuar. Njëjt me këto, ngjashëm me këto ka ndodhur pra me disa sekte, grupacione në islam, po që janë brenda këtij umeti. Për shembull, që ndodhën të disa pi sekteve të humbura që janë Havarisht, Murgjet, Kaderit, Motezilit, edhe sekte tjera në gjeshme këto. Gjdo njën e pektyn e sekteve, për grupin ose rrugën cilën është, ka argumentu me ajete për Kur'anit. Mirë po gjitha ato ajete, ato argumente që i ka cilë janë më të shabih, pra janë të paqarta. Po ata nuk janë marrë, ose e kanë braktis ajetet që janë qarta mahkemat. Janë marrë vetëm ajetet paqarta. Për shambull, Havarisht i kanë marrë disa ajetet për që i kanë lënë disa tjera. Për me argumentu për bidatin cilin janë ata, pra që e thonë se lejohet me bot të këfir, me shpalë të qafir, a i cili vepran gjunohat mëlaje, me katët mëlaje, ka thonë në kena argument për Kur'anit. Edhe kanë cilë surën Nisa, ajetin 93, ku Allah thotë, wa me yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. Ai që e vran një musliman qëllimisht, atër dënimi për ta xhehenemi ku do të qëndroj përgjithmonë. Sot kjo është argument që ai që bën një mëkat të madh, këtë rast vrasja e muslimanit është më pi mëkate më të mëdha, ai është jo besimtar, se Allah po thotë ai do të qëndroj përgjithmonë xhehenem. E vetëm jo besimtar qëndron përgjithmonë xhehenem. Po këtë mënyrë jon ka vetëm për një pjesë të argumenteve. Po që shikimin e parë janë të paqarta, ose nuk tregojnë saktësisht për qëllimin, për cilin ose për temën cilën jemi duke folur. Një të mënyrë për bidatet tyre kanë argumentuar me ajete murxhiat. Ata kanë shkuar në kop edhe kanë argumentuar me ajete shpresdhënëse. Një të mënyrë kanë vepruar kaderit për bidatin e tyre, po ashtu xhebrit edhe të tjerë pikë grupacioneve. Pra Kur'ani, në Kur'an, çdo pasus
i devijimit ose i lathitjes mundet me gjetë argument. Këto do të me ditë, se cilë e frenjër. Zdo kush i cilë e ndjek një sekt, që është ka dalë prej islamit, pra një sekt që nuk është në rrugën ose shpallin në islamin cilën ka qenë Muhammed sa më shokët e tina, gjonë argumente në Kur'an. Çdo pasusi të kotës së gjonë, mi po gjitha këto argumente jenë për më të shabihat, jenë të paqarta. Nuk janë pra argumente qarta, muhkemat. Edhe në këtë kohë, për shamën, ka ardhë, ka dalë një grupë dhe ka thonë që na nuk i kemë obligimi falë 5 vakte, e kemë obligimi falë vetëm 3 vakte. Pse? Se thonë Kur'an Allah subhanahu taala nuk i përmend 5 kohë të namazit. I përmend vetëm 3 kohë, kështu që edhe na po i falim vetëm 3 kohë ashtu siç ka thonë Allahu në Kur'an. Por çdo kush që në zemrën e tij ka një devijim, mundet me argumentu prej me ajete prej librit të Allahut subhanahu taala. Alhamdulillah. Mirë, po këto gjitha janë ajetet pa çarta. Po gjitha janë argumentet mutashabiha pa çarta. Prandaj një pjesë e mufesirave, pa komentuzet të Kur'anit, për këtë çështje ka thonë se pi urtësis të Allahu subhanahu taala, pa Allahu subhanahu taala ka pas urtësi të plot, urtësi madhore, që e ka lanë në Kur'anin, në libre dhe ti me pas, ajete që janë më të shabja, pa që janë të paqarta. Pse, cila është urtësia, pse Allahu subhanahu taala ka leju që në Kur'an me pas ajete të paqarta, është ibtila, misprovu njerëz. Nga se sigur të kishin i gjithë Kur'ani i qartë, atër ai që devion për Kur'anit, ai që nuk e ndje Kur'anin, do thot devion vetëm për shkak të natit, për shkak krenësis, kokëfërtsis. Nga se Kur'ani i gjithë është i qartë. Shë që ai që devion për i kësaj, vetëm ai që është muanit, pra që është krenëq. Mirë po Allah, subhanë tala, me urtësin e ti ka bo që, një pjesë të Kur'anit, ose disa jetët të Kur'anit, me konë më të shabih. Kurse pjesa e tjetër më kon muhkem. Pra disa ajete më kon të paqarta, kurse tjera më kon të qarta. Po ka ajete që janë të paqarta, kështu që argumentimi tonë nuk është i qartë, ose kuptimi i tyre nuk është i qartë. Pa Allah subhanahu teala për urtësisë na ka bërë këto që mi sprovu njerëz. Mi sprovu njerëz, mi bë mi fitnos njerëz, mi sprovu. Çka po veprojnë ata? Apo i ndjekin epshet e tyre, apo i ndjekin tekat e tyre, egon e tyre. Po apo bojnë si të adhuruar tyre Allahun, apo epshet e tyre. Apo jenë ata që i sundojnë epshet, apo për i marën epshet si sundus tyre. Prandaj Allah, subhanahu ta'ala, me këto ajete që janë më të shabihe, që janë të paqarta, i ka sprovu njërë se kush për i tyre për shpeton prej epshet, prej tekës, tekave ti, për egos. Pra apo e këthejnë ata ajete që janë më të shabihe, që shka dhonë Allah, subhanahu ta'ala, mi këthujte ajete që janë qarta, pra që janë muhkem. Edhe këto ajete të paqarta që janë apo ja u kthejnë komentimin e diet tefsirin e tyre, pra interpretimin e tyre dietarëve që janë thelluar në dije, apo pe interpretojnë ato pe vetë syre sipas çefeve dhe sipas tekave dhe epshave të tyre. Nëse ju shkemi thonë ndërsa ne kalum ajete që janë të paqarta që janë mutashabihe, por mi kuptua ato duhet gjithsesi me kthyr të dietarët. Pra dietarët janë ata të cilët na e bojnë neve, na mësojnë, na mësojnë neve me kuptues se çka është kuptimi, domethënia këtyre ajeteve. Që janë paqarta, çish do të më kuptoj ato. Pra urtësia pse Allah subhanahu teala ka lejuar që në Kur'an me pas ajete të paqarta është sprova. Po mi sprovu njerëz. Edhe Allah subhanahu teala njerëz i sprovon me gjëra ndryshme. Allah subhanahu teala sfori ka sprovu njerëz me jetën. Allah subhanahu teala na ka pruneve në këtë jetë për më na sprovu. Çish ka në jetë? Na sprovu cilë prej neve është më punë mirë. Kush po bën punë të mirë, kush po bën punë të këqij. Po ashtu Allah subhanahu teala ka sprovu njerëz me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kush prej tyre po e beson apo ndjek, kush jo. Ka një hadith në Sahih Muslim që Allah subhanahu teala ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra është hadithi kutsi. Inna ma ba'athtuka li abtaliyaka wa abtaliya bik. Sot vërtet unë të kam dërguar ty që spari me sprovu ty, po dhe mi sprovu njerëz përmes teje. Pra njerëz janë sprovu për mes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allah i sprovon kush prej tyre po e beson apo ndjek, kush po e mohon, edhe po refuzon ato. Po ashtu Allah subhanahu teala ka sprovu njerëz me Kur'anin. Po i ka sprovu me këtë Kur'an duke i bërë disa prej ajeteve që janë mutashabihe, pa qarta kurse disa tjera që janë muhkeme, që janë qarta. Ose muhkemat. Po më shikuse
Kush prej njerëzve ajetët që janë paqarta po i kthen, edhe po i shpjegon edhe po i sqaron ajetët që janë qarta, e kush prej tyre po i përmbahet kënyrë të paqarta edhe po devion. Kush prej njerëzve do thotë po i dorëzon, edhe po i beson këtë çështje dietarëve, edhe kush prej tyre po i hyn vetë në interpretimin dhe komentimin e tyre dhe me deviju. Po kush prej tyre po bjen fitnë, në sprovën e Allahut subhanahu teala. Për këtë arsye dietarët e tefsirit kanë thonë se kur Allahu subhanahu teala po i përmend këta njerëz se let i ndjekin ajetet e paqarta, thotë po ata që thonë se kanë devijim, lajthitje në zemrën e tyre, thotë fe të biun ma të shabaha min ibtira al fitna. Ata që kanë lajthitje në zemrën e tyre ndjekin ajetet që janë të paqarta, që janë mutashabiha. Thotë këto e bojnë me qëllim që me kërku fitnë. Çka është qëllimi i fitnës në këtë rast? Po mi fitnos, mi sprovu pasus të tyre. Që shka thonë Ibn Kethiri në tefsirin e ti. Pra ta i ndjekin këto ajetet e paqarta, mënyrë që mi deviju tjertë. Po mi bo fitnë, mi sprovu pasus të tyre, ndjekës të tyre. Po që dhe ata me konë zbashku me ta në këtë devim. Po që me po sa ma shumë ndjekës, pasus, sa ma shumë gjemot, po dhe ata për bidatën e tyre, ose për rrugën e humbur, deviju me qënë, argumenton me jetët pasharta që me mbledh sa më shumë rreth tyre ndjekës ato pasus. Prandaj kjo është gjithmonë ka qenë rruga e njerëzve të devijuar. Njerëzve të bidatit. Të ata spari në zemrat e tyre thotë i kanë themelu disa ose kanë besuar disa gjëra. I kanë vendosur disa gjëra në zemrat e tyre. Pas kësaj ne kanë filluar me shikun Kur'an, se cilat janë ato jetët që po i përshtatën bidatin cilin janë. Pra ata nuk ju kanë bindë dhe si kanë pasu djetartë, po që shë i qunë Allah subhanahu teala rasikhune fil ilm, ata që janë thëlluar në dije, mirë po, do thot i kanë marë jetët që janë më të shabjet paqarta për me mështet devijimin apo gabimin rrugën e shtrambrët në cilin janë ata. Për shambull, nëse këthejmë të khavarisht, ata nuk ju në këthy të sahabët, mi pitë sahabët për ato ajetet paqarta që ata i kanë hasë në Kur'an. Po ashtu edhe kaderit që kanë ndalë në kohën e sahabeve, nuk ju kanë kthyr sahabeve mi pyet për këto çështje. Mi po vetë ato ajete i kanë interpretuar për vetë syr. A në këtë mënyrë do thonë shumë gjëra tjera. Po ashtu Mu'tazilit nuk ju kthyr te imamat e sunetit. Po mi kuptu çështjet e akidës. Njëjtë edhe Sharit. Nuk ju kthyr te imamat e hadithit edhe imamat e selefit. Po që kanë jetu para tyre, po në qështë e që jonë kanë pas mos pajtimi me ta. Po në gjitha këtu grupacione, po dhe sekte, grupacione tjera që kanë dalë në islam, po ata i ndjekin vetëm ajetet që janë më të shabje, po që janë të paqarta. Kurse ajetet cilet janë qarta, ata i kanë braktis, nuk jënë marë me to. Po qëllimi është, Allah po dhëtë i ptega el fitne. Me këto ata e kanë për qëllim e bo fitne. Po e kërkojnë fitne. Qa është qëllimi fitne? Po që me pas sa ma shumë pasus. Me pas sa ma shumë djekës. Po për me argumentu, ose për me mbështet atë devimin në rrugën e humbën cilën janë, kanë marë ajetet pa qartat, pra që janë më të shabje për Koranit, e më ju thonë pasus dhe dhe që edhe na jena pasus në djekës të Koranit, se vetë Korani po dëshmon për rrugën tonë. Edhe kështu kanë bledhë sa ma shumë, po kë ka qenë qëllimi tyre që me të bu sa ma shumë në djekës ose pasus rrëz vetës. Mirë po Allah subhanahu teala po thotë, ibtigha'il fitne, me kërku fitnën. Po me kërku sprovën. Po për kësaj po e kuptojnë që qëllimi është përmes dyshimeve që i sjellin ose çdo kush i cili do të devion përmes për shkak të një dyshimi. Çdo kush i cili humb rrugën për shkak të një dyshimi, ata është kërkuesi i fitnes. Pa e ka për qëllim fitnë. Pavarësisht a thot ai që unë e kam për qëllim mi deviju të tjerë apo se kam këtë qëllim. Nëse e ka deviju për shkak një dyshime, një shubhe, një dyshime, atër ai, Allah po thotë, kjo është që e kërkon fitnë. Pra qëllimi tjene është me bo fitnë. Pa vërësish me qëfar qëllimi e bënd. Pra Allah subhanë tala kështu po thotë, fa emme ledhine fi kulubihim zevon, sa i përket atyre që në zemrat e tyre kanë lejthitje të vjen. Fa jetë të biru në ma të shabe hë minë, ata i ndjekin ajetet që janë të pasharta. Pse? I pëtë gajlë fitnë, me kërku fitnën. Po qëllimi i tyre është me bë fitne. Nëse shikojmë fjalët e pejgamberit sa sa që ka ardhur si komentim këtij ajeti, çka thot? E kemi përmendur edhe derisën e kaluam këtë hadith. Thotë idha ra'aytumul ladhina yattabi'una al-mutashabiha.
O jetë rukun el muhkem. Këtë vjen koha edhe të jeshen ata cilët i ndjekin të ajetët që janë pasharta, më të shabi. Kurse i braktisin dhe i lojnë masfina ajetët që janë qarta, muhkem. Fa ulaj ke ledhine sa më Allahu, fi kitabihi. Këta e në ata cilët Allahu po i qunë këtë librën e tinë, këtë ajetë. Po i mërton këtë njërë. Fa hëveruhum, pra ndaj dhe të keni kujdes për e tynë. Mos i ndishtë ata. Keni kujdes, mos i ndishtë një dyshimet e tyre. Pra Allah subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith puna sqaron neve që ata i kanë ndjen këto argumentet e paqarta, do të thotë qëllimi i tyre nuk ka qenë që mi deviju njerëz. Po qëllimisht nuk e kanë pasur se kur i kanë ndjen këto ajetet e paqarta më të shabihen me i deviju njerëz. Pra nuk ka mundësi që ata me vepru këtë gjë duke e ditë që janë të kotën, duke e ditë që janë në rrugë të gabume. E për mes tyre pastaj mi deviju njerëz. Kjo pra nuk është qëllimi i ajetit. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala po tregon se çdo kush i cili i ndjek atë ajetet e paqarta, gjendja e tij është e këtill. Po çka është qëllimi, ai ka për qëllim me ndjek fitnën. Po përderisa sa ata i kanë ndjek ose kanë argumentu, i kanë marrë për bidatin e tyre, për rrugën e humbur, devijume, argumentet ose ajetet që janë të paqarta, atër gjenja tyre është si kur, që është po i përshkunë Allah, ata vetë po e kërkojnë fitnën, po ata vetë po e kanë përshëllim e bo fitnën, kjo është gjenja tyre. Po gjenja tyre, kur ata po i ndjekin argumentet që janë më të shabihet të paqarta, është se, po edhe po i praktisin argumentet e qarta, është se ata vetë janë përshëllim e kanë fitnën, me bo fitnën. Prandaj Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet, edhe kur njeriu nuk e ka për qëllim me bofinën, po e zbret në të njëjtin nivel ose po e vendos në të njëjtin nivel sikur ai që e ka për qëllim me bofinën. Po Allahu subhanahu wa taala nuk po i dallon këto dy raste. Edhe pejgamberi sa son këtë hadith. Ka se shkaku është se ata e kanë braktis, i kanë braktis këto ajetet e qartë, po i kanë lënë masfinë. Kurse po merren me argumente të paqarta. Po përderisa ata nuk kanë shpëtu, edhe nuk e kanë pasru vetën e tyre për devimit, para se mi, po që shë qënë Allah zëjt, për devimit zemra, para se me fillu, me lezu Kur'an, me fillu me lezu argumentet, po në Kur'an edhe në sunet, po ku e vërtet aty është e qartë, edhe së qaruar, po rrugat që qëndër i vërtetës është e qartë, edhe së qaruar mirë po i kanë djeka argumentet, që janë të pa qarta, po më të shabi edhe i kanë lonë ato që janë, po të qarta, muhkemat, atër gjendja atyre është se ata në këtë rrugë cilën e kanë ndjek, e kanë përqëllim fitnën. Pra e kanë përqëllim e bo fitnë. Po s'pari i bojnë fitnë e vetës tyre, po edhe pasaj i bojnë fitnë pasusve tyre, ndjekësve tyre. Pra ata, Allah subhanahu wa taala thotë që edhe nëse unë nuk e kanë këtë qëllim, po i qunë ose po i vendos njëjtin rang, njëjtin nivel sikur ata që e kanë qëllimin e këtij, do të thotë që e kanë këtë qëllim për mi bofit në apo mi deviju njërë. Po edhe nëse ata thonë na nuk e dojna me këtë gjë ose me këtë rrugë që po ndjekim, na s'dojna kur gjë tjetër veç se hajrit, na po kena qëllim hajrin. Po xhavarisht e kanë thonë këto, por edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë që ju ka thonë sahabeve, i ka paralajmëruar që kur dalin xhavarisht ata kanë mëkon njerëz që adhurojnë Allahun më shumë ti. Po xhavarisht pse kanë ndjekat rrugë? Pse kanë dosht hajrin? Pa nuk e kam posë për qëllim ata me, që thot që duke qenë të vedishëm, do thot me vedijet plot me deviju për rrugës të Allah s.w.t. Nuk e kam posë ata këtë qëllim. Për në Allah, për nga me e sëmë i ka thonë sahabe, kër i përshkun këvërisht, jahkeru e hadu kum salate hu me a salatihim. Do thot jo, kër të krasën i namazin e juj, me namazin e tyre, kom i dokë që kur farë namazin së shkam, kom e nënqmu namazin, pra sahabe ju ka drejtu me këto fjallë. Kur të krasoni namazin e juj, me namazin e khavarishve, kini me nënqmu namazin e juj. Po kini me thonë që sena du bo kurgjë. O se jam e hu me asë jam i him, po ashtu dhe agjerimin, kur të krasoni, me agjerimin e tyre ju duke që ju së poboni kurgjë hish. Mirë po për nga mene, së më pëllot, ja kra unë e Kur'ane, la ju gjau i zë të rakije hum. Ata lezojnë Kur'anin, mirë po Kur'anin nuk ja te i kalon fytat e tyre. Pra nuk i kuptojnë, nuk i shkan Kur'anin zemrë. Jam rukune min e dini këma jam rukë sahmu min e rëmija. Thot ata dalin prej fes, ashtu qysh del që gjeta prej gjahot. Po hadithin e transmiton Bukhari dhe Muslimi. Prej Ebu Said el Khudriot, radiallahu anhu. Pra nuk do të mendohet që khavarisht,
Pra i kanë ndjek argumentet e paqarta pi Kur'anit, qëllimisht, pra që me vedije të plot me kundështu Kur'anin, po me vedije të plot me deviju, edhe me deviju tjertë pasus ose ndjekës të tyre. Mirë po, pse e kanë dollë këtë devijim havarishve, to pse e kanë humbë rrugën, e para është, që shka, po thotë Allah subhanahu wa taala në ajet, edhe për nga mëson po e sharon hadis, që i kanë ndjek argumentet e paqarta, pra që janë muteshabihe, edhe i kanë ndjek, i kanë braktis ajetet që janë muhkemat, që janë qarta. Shkaku i dytë pse kanë deviju është se qito ajetet e paqarta, por mi kuptu, mi sharu ato nuk i kanë kthy të ajetet e qarta. Po ashtu nuk ju kanë kthy dijetarët asaj kohe, pra sahabeve, që ata mi asharu se qka është qëllimi me ajetet e paqarta. Po sahabe që kanë jetu në kohën e tyre. Nuk ju kanë drejtu sahabeve, pra dijetarët, që është në mësën Allah subhanahu taala në këtë ajet, që mi pytë rrëth tyre ajetet e paqarta. Këto kanë qenë dy arsye pse ata kanë devijuar. Edhe kanë humbë rrungën. Edhe pi përshmu pejgamberin son këtë mënyrë. Mirë po Allah subhanahu taala thotë që përveç se kërkojnë fitnën ata, pra kanë për qëllim fitnën, thotë wa ftigha ta'wili. Këto e bojnë edhe me qëllim që e kërkojnë ose për qëllim e kanë të uilin, interpretimin e tyre. Po qëllimi të uilit këtu në këtë ajet është se kur ata kanë për qëllim e bëjnë të uil, është që këto ajetet paqarta mi interpretu edhe mi komentu, po mi bëtë të fësirë që shdojnë ata vetë. Po si pas qëllimeve edhe epshëve tekave tyre. Po kjo është qëllim të thotë kur ata Allah për përshkrun që e kërkojnë të uilin, ose kam për qëllim të uilin, pra mi interpretu ato si pas dëshirave të veta. Kurse ne kemi thonë maherë që është obligim, që kur njëri jo hasë ose i del për para, i shfaqet argumentet që në më të shabi jetë paqarta, pra që atë interftefsirën e tyre dhe interpretimet tyre me kësit argumentet që në muhkemat që në qartë. Edhe që është ta ma lartë tefsirën e tyre, komentimet tyre me kësit e djetartë. Mirë po ajë që do thot i shfaqet një argument që është më të shabi i paqartë. Edhe hynë vetë në tefsirën e ti, pra vetë e komentën ajet, atë ajet, ose atë hadithë. Vetë interpreton ato, si pas nuk u bazu një njërancën e ti edhe në nepshet e ti, në tekat e ti, pra në vetën e ti, në ato që atë pak dije që e ka, në atë njërancën që e ka aj, atër pa tjeder që kënë njëri ka më ronë dëvim. Pa tjeder që kënë njëri ka me lajthit edhe ka me humë rrugën e drejtë. Kasaj nuk është, po nuk i takon atina, edhe nuk është meritor që do thot ajetet e paqarta mi kthyt ajetet e qarta. Po nuk din, nuk ka dije që në çdo çështje ajetet që janë paqarta mi kthyt ajetet e qarta. Po nuk din se si duhet mi sqaru, si duhet mi shpjegu, si duhet mi komentu ato ajetet që janë paqarta. Pastaj te uili që janë këta ajet ose në vërtet në Kur'an vjen dy kuptime. Po te uili kuptimi i parë është përfundimi apo fundi i realitetit të ajeteve, të Allahut subhanahu teala. Edhe ajetet e Allahut subhanahu teala ndonë dy lloje. Po çka kemi thënë ndërsa në kalu. Po ajete që kanë bëjnë që janë akhbar, pra që janë njoftime, lajme. Çelat na i sjell Allahu subhanahu teala në Kur'an. Mirë po janë edhe ajete që janë insha, pra janë ajete që kanë bëjnë me urdhnat e ndalesat të Allahut subhanahu teala. Allahu thotë: "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan." Fjalët e Zotit tonë janë plotësu. Pra janë plot drejtësi, sinqeritet edhe plot drejtësi. Pra çka është qëllimi i sinqeritet? Pra fjalët e Allahut subhanahu teala, kjo është ajeti në surën An'am, ajeti 115, pra janë drejta. Pra fjalët e Zotit tonë janë plotësu, janë plot drejtësi, edhe janë plot drejtësi, pra janë sinqerta edhe janë drejta. Pra janë sidqan, sinqerta në lajme që i ka sjellë. Po çdo sen që na ka njoftuar Allah subhanahu teala, ai është e vërtetë. Po Allah subhanahu teala çdo sen që ka thonë është i sinqertë ato. Po ashtu janë ka drejtësi, pra janë sinqerta në lajme, kurse janë drejta në insha, pra në urna dhe ndalesa. Prandaj çështat edhe Shejhul Islam Ibn Taymija, Allah mëshiroft, thot walafdhu at-ta'wili fi kalami salaf la yuradu bihi illa at-tafsir aw al-haqiqatu al-mawjuda fi al-kharij allati ya'ulu ilayh. Tot fjalet te uil
kur i kthehemi fjalët selefit edhe përdorim fjalën të uil, atë për qëllim thotë janë dy gjëra, jo tjetër çka. Po janë dy kuptime, jo tjera, jo s'ka kuptim tretë. E para thotë është tefsiri, komentimi. Me komentuar një gjë, me bë të uil, do thotë me komentuar një gjë. Kurse e dyta thotë është realiteti i cili ekziston ose e vërteta e cila ekziston në realitet. Po tek e cila do të përfundojnë gjërat. Qysh kemë shpjeguar inshallah më poshtë këtë kuptimin e dytë. Thot wa amma isti'malu ta'wili bi ma'na annahu sarfu al-lafzi 'an al-ihtimali ar-rajihi ila al-ihtimali al-marjuhi li dalilin yuqtaranu bihi aw mutaakhirin aw li mutlaq ad-dalil fa hadha istilahu ba'd al-mutaakhirin. Thot sa i përket ta'wilit që e përdorin disa dëvonshëm. E për qëllim e kanë që me nxjerr fjalën prej kontekstit. Pra kur fjala thotë e përmban një kuptim i cili është më i sakt, me nxjerr prej atij kuptimi, më jallon një kuptim që është më pak i sakt. Përmes argumentit që është ose provës që është brenda vet atij argumenti, apo thotë përmes një dëshmie për një provë që është një argument tjetër. Thotë kjo është një terminologji që e kanë përdorur disa dëvonshëm. Walam yakun fi lafdhi ahadin min as-salaf ma yuradu minhu bit-ta'wil hadha al-ma'na. Mir po thotë selefi, që kanë përdorur fjalën ta'wil, atë nuk e kanë përdorur këtë kuptim. Nuk është përdorur këtë kuptim që e kanë përdorur këta dëvonshmit. Pra është qëllimi vetëm për ato dy të para që e përmend. Pra tash vjen Alayhi salam. Gjithashtu Shejhul Islam Ibn Taymija, Allah mëshiroft, thotë wal kalamu naw'an. Fjalët janë dy lloje. Pra fjalët e Allahut subhanahu teala në Kur'an janë dy lloje. Insha wa akhbar. Janë fjalë insha edhe ikhbar, pra lajmërim, njoftim. Fal insha al-amru wa an-nahy wa al-ibaha. Sot sa i përket fjalët e Allahut në Kur'an që janë insha, të qëllim janë urdhat e Allahut subhanahu teala. Ndalesat e Allahut edhe gjërat e lejuara që ai ka lejuar Allahu subhanahu teala. وتأويل الأمر والنهي نفس فعل المأمور ونفس ترك المحظور. Kurse kur vin urdhat edhe ndalesat e Allahut subhanahu teala, atëherë thot çysh kuptohet që njeriu do të më bëhet tawil çito. Çysh ka në ajet. Po kuptimi i tawilit në urdhat e ndalesat e Allahut subhanahu teala thot që sa i përket urdhave, mi zbatuat unë praktikon. Kurse sa i përket ndalesave, do thot me lanë mi praktis ndalesat e Allahut subhanahu teala. Pandaj, kuptimi pari të uilit, që vjen në Kur'an, thamë është përfundimi i vërtet i gjërave. Përfundimi i vërtet i gjërave. Por, kur vinë të ashtë lajme të Allah, subhanahu teala, që kanë ardhë në Kur'an, qështë është të uili këtyre, pra është me besu të vërtet ata me cilën a kanë juftu Allah, subhanahu teala, i do të ndodhë. Pa tjetër do të ndodhë ashtu që në kanë juftu Allah, subhanahu teala. Po të uili ty në është vërtetësia aty në lajmeve që do ndodhen ashtu siç na ka njoftuar Allahu subhanahu teala. Për shembull, tash kapi të uilit që ka të bëjë me, po janë çështje gajb. Po dokshme, shefta për ne. Çish janë cilësitë e Allahu subhanahu teala. Atër të uili i lajmit që ka në Kur'an për cilësitë e Allahu subhanahu teala është realiteti atyre lajmeve. Po që vërtet Allahu subhanahu teala ka cilësi me të cilat përshkruhet. Edhe ka të bëj pra me esencën e aty në lajmeve. Pra që vërtet Allahu subhanahu teala ka cilësi të përsosura dhe të larta, pra ka atribute të larta me cilat Allahu subhanahu teala përshkruhet. Ja, në realitet, në esenc, Allahu subhanahu teala e din se si është realiteti edhe esenca e ose forma e cilësive tina. Na këto nuk e dina, mirë po e besojna, nga se Allahu subhanahu teala në ka njoftu për të. Na e din vetëm kuptimin, do me thonin. Kurse realitetin e kuptimeve, do me thonjë, cilësive të Allah subhanahu teala në këto nuk e dim. Mirë po e besojna nga se Allah subhanahu teala në ka njuftu në Kur'an. Ta shkurvjen për shembul, lajmi Allah subhanahu teala në përshkrimin e gjenetit. Allah subhanahu teala në Kur'an, në përshkun se si është gjenetit. Qysh është të uili këtyre lajmeve, ta është këti kësoj dhane, kësoj informate që Allah subhanahu teala po në asjen në Kur'an, është se Allah subhanahu teala po në asjeron që vërtet, gjenetit është, do thot, reali, vërtet. Po po na tregon vërtetësin edhe realitetin e xhenetit. Pra kjo është kuptimi i të uilit në lajmet të Allahut subhanahu. Prandaj në surën Araf, në ajetin 53,
Allah thot hel janë dhurune illa të uile. A mos po presin ata vetëm me i artë të uili i Kur'anit. Shumë njerëz mund me kesh kuptu këtë ajet, me mëndu që qëllimi të uilit këto është tefsiri. Pra që njerëz nuk mundën me ditë kur tefsirin Kur'anit dhe në ditën kiamit. Kjo është, do thonë, kesh kuptimi ajetit. Allah po thot hel janë dhurune illa të uile. Mos po presin ata të uilin e Kur'anit, يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فكيف اشتشتا ما يأتي بس تراي سورة سارة فالديتا كور دو دوي تأويل قرآن اتر اتا تسلتا كان هرو فرا كان هيدا ما سفين قرآن اتا دو تفوين چه ورتيت تدرگواري تزوتتون كان ارمت هاكن مد ورتيت فالله چكا بخط كتو مصبا پريسن اتا چه ما ار تأويل قرآن فرا ما ار فوندي Vërtetësia e tyre lajme që Allah subhanahu wa taala i ka përmend Kur'an. Po kjo është kuptimi i ajetit. Po lajmet me të cilat Allah subhanahu wa taala na ka lajmëruar që do ndodhen ditën e Kiametit në Kur'an, atëherë të uili këtyre lajmeve është që më ndodh ato lajme vërtet ashtu siç na ka lajmëruar Allah subhanahu wa taala. Prandaj Allah po thotë jaume yati të uili, a ditë kur vjen të uili Kur'anit, po qëllimi është kur të vjen të realizohet ajo që Allah subhanahu wa taala na ka lajmëruar. Po kur njerëz të shohin xhenetin, kur njerëz të shohin xhehenamin, kur njerëz do thotë ringjallën, ndalin para Allahut, atëra ata që e kanë harruar Kur'anin, e kanë hedhë mashpinën, por nuk kanë dashur hiç me mësu Kur'anin, me lezu, do thonë vërtet të dërguarit e Zotit ton kanë ardhur me të vërtetën, kanë ardhur me hakun. Po kjo është kuptimi i parë i fjalës tauhid që vjen Kur'an. Kuptimi i dytë është që është edhe pamë edhe te fjalët e shehut Islamit është tefsiri, pra komentimi. Kjo është për shembull ka në surën Yusuf, në ajetin 44, kur ai mbreti e ka pa të ëndrrën, atëherë ata që kanë qenë ato interpretues të ëndrrave të mbretit, ka thonë wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi 'alimin, po nuk kanë ditësh me komentu, me interpretu. Ëndrrën ti ka thonë nuk dina, nuk kem dijeni se si interpretohen ëndrra. Ose ëndrra të pështjellta, do ëndrra që nuk janë të qarta. Ahlam janë do thotë kjo lloj ëndrrave. Kurse vetë Jusufi a.s. në jetin 45-at, ose ai personi cili do të ka shku me thirë Jusufin për me komentu, andrën ti thot, ene une bi u kumbi të uili. One ju të regoj juve, një uftoj se si është të uili kësaj andrë, pra qëllimi është komentimi, interpretimi sa, pra ka pas për qëllimi shku me pyt Jusufi. Pra dhe jetin qeshë me këto që kuptimi të uilit, në këto ajete është të fësiri. Pra të uilu lë ahlam, mi bo të uil andrët, ose andrët e paqarta është qëllimi mi komentu ato, mi interpretu ato andrët. Edhe kjo fjallet të uilit përdoret të disa prej mufesirave të parë të islamit, qështë është i bëngjerirë të taberi Allah më shëroft. Por shanë kërë e siel një ajet, thot, kale ehlut të uil, kanë thonë i startet të uilit, po për qëllimi e ka komentu së të koronë, e ta që e kanë komentu koronë. O binahvi ledhi kullna fi hedhi leje, kale ehlut të uil, atë mendim që kemi zgjedhë, në kemi komentu këtë ajet, thot këtë mendim e kanë thonë edhe i startit të uilit, pra komentues të Kur'anit. Edhe në gjaj shumë me këta, pra e përmen fjalin të uil, në tefsirin e tina me qëllim të tefsirit, pra të komentimin. Fjalat të uil e ka dhe një kuptim tret. Mirë po nuk është asë në Kur'an, është sunet. Mirë po qështë thamë edhe në fjalit, qështë e pa në fjalit e shejhul Islamit, kjo është një term, teknik, pra që e kanë shpik ose e kanë sjellë s'pari herë usulimin, pra dietarët e bazave të fikut. E nuk është qëllimi jon, pra ky kur themi këto që në Kur'an dhe Sunet të uili kanë dy kuptime, ky kuptimi i tretë nuk hen atë. Nga sa ata kur thonë të uili, çysh e pam fjalën e shehut Islamit, për qëllim është që është kuptimi apo domethënia që vjen karshi apo në kundërtën e kuptimit literal të ajeteve, kuptimit fjalë për fjalshëm. Ata zakonisht e kanë përdorur këtë fjalë të uil, por ajete të cilat flasin rreth emrave të cilësive të Allahut subhanahu teala. Po qëllimi është që kuptimi apo domethënia e ajeti, do të më largu kuptimin e domethënies soi prej kuptimit literal, kuptimit të jashtëm, kuptimit dukshëm, kuptimi i cili do thotë kur e lexon njeriu s'pari shkon mendja, kuptimi do të thonë atij ajet. Edhe më dhoni kuptim të përafërt. Po tham kjo është një kuptim i ri, i shpikur. Po është kuptim teknik që nuk është as Kur'an as Sura.
E pastaj tek dietarët e usul fikut, kjo kuptim dohet, ose do thonë, kjo kuptimi të uilin dohet tri loje. Po e para është, i thojnë, është sahi i sakt, e dyta është daif i dopt, edhe treta është batil pro i kot, po që nuk pranohet. Mirë po, qëllimi i të uilit, ose fjales të uilin, këta jetë, ku Allah subhanahu wa taala thotë se ata cilët kanë devijim në zemrat e tyre edhe ndjekin ajetet e paqarta, këto e bojnë me qëllim që me bo fitnë, thot edhe me kërku të uilin. Është kuptim, do thot të uilin në ato dy kuptimet e pare që pra. Pa i pare është, me bo të uil, ajetet e Allah subhanahu wa taala që tham janë insha, pra që kanë bëjnë me urnat edhe ndalesat e Allah subhanahu wa taala. Po me kërku përfundimin e tyre, si është përfundimi i tyre, si do të kuptohen ato. Edhe dyta është mi bëtë tefsir ato. Pra ndaj lejohet që këta jetë me interpretu, po me komentu me këto dy kuptimet fjallës të ujë. Mirë po këtët pasaj na del edhe një qështje tjetër, pra cëllës kam pas mos pajtimi djetartë, nësë kur të lezojmë këta jetë, nga sa jetë e vazhdojnë, thotë, Allah subhanahu wa taala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhun fil ilm. Të uilën e këtyre ajeteve thotë nuk e din as kusht tjetër përveç Allahut. E pasaj vazhdon ajeti thotë edhe ata se le të janë thelluar në dije. Ku do të ndalemi gjatë leximit këtij ajeti? Don disa dietar, don dietarët e selefëve këtu kanë pajtime se ku do të ndalim leximin. A do të ndalim leximin wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah? Të uilën e këtyre ajeteve nuk e din as kusht tjetër përveç Allahut. Këtu disa dietarë kanë thënë se këtu do të mundal. E pasaj me vazhdua ajetin. Kurse disa tjerë thotë që do të mundal, nuk do të mundal hiç deri sa thonë wa rasikhun fil ilm. Të uilën këtyre ajeteve nuk e din as kush tjetër përveç Allahut dhe dietarët janë thelluar ndje. Ta pastaj këtu do ndal. Pas sipas këtij ndaljes dytë që kanë ose mendimi i dytë që kanë thonë këta dietarë se ku do të mundal në leximin e këtij ajeti, i bën që pjesa e dytë e ajetit i është bashkënditet me pjesën e parë. Po të uilën këtyre ajeteve nuk e din as kush tjetër përveç Allahut dhe dietarët janë thelluar në dije. Po këto janë dy mendime dietare. Atëherë, cila është arsyeja shkaku pse kanë mos pajtime dietart në këtë çështje? Po këto e hasim që e ka përmendur edhe Ibn Xherir Taberin tefsirin e tij, Ibn Kathir kështu më radh. Këtë kthehet në ato që e tha më lart, po se çka është kuptimi i fjalës të uil. Ata dietarë që kanë thënë se kuptimi i fjalës të uil që përmend këtë ajet është për qëllim përfundimi real i vërtet i lajmeve për cilat na ka tregu Allah subhanahu taala në Kur'an, që është për shembull realiteti i cilësive të Allahut, realiteti i xhenetit, realiteti i zjarrit të xhehenemit, realiteti për cilën na ka tregu Allah rreth melekëve. Na thon patjetër se këto janë gjëra gajb, të fshehta që na nuk i dinë. Prandaj këtu askush nuk i din përveç Allah subhanahu taala. Prandaj ai që ka thonë se kuptimi i të uilit është ky kuptim, atëherë ka thonë do të mundal të fjala e Allahut ose ku përmenet emri Allah, Allah, pra wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Nuk e din askush përveç Allahut ta'wilin tyne. Po askush tjetër përveç Allahut nuk e din ta'wilin këtyre gjërave. Edhe kjo është e vërtetë. Don sa askush përveç Allahut subhanahu teala nuk e din realitetin e atyre lajmeve me të cilat na ka treguar Allah subhanahu teala, e që kanë bënë me gajbin, me çështet e gajbin, me çështet e fshehta. Po realitetin këtyre lajmeve e din vetëm Allah subhanahu teala. Askush tjetër përveç tij. Prandaj këtu do ndalemi sipas mendimit këtyre dietarëve. E pasaj vazhdon lexim e jetës, varros se hune fil ilmi, ja kulluna amen nabihi, ata cilet janë thëlluar në dije thunë, ne kemi besu ato, kullun me në indi rabbina, kejtë këto ajete janë prej Allahot, për zotit tonë. Kërsa ata djetarë që kanë thonë se kuptimi fjalis të uil, këtë rast, është përfundimi i gjërave, ose i dëvërtetave që kanë bëjnë me urnat dhe ndalesat e Allahot, subhanët ala. Tash, këtë kuptimi bjen që urnat e Allah subhanahu taala çështë e lezum bi fjalë shehul islamit është që njeriu mi vepru ato, mi punu me punu mi zbatu urnat e Allah subhanahu taala. Sipas ligjeve dispozitave të shariatit. Kurse ndalesat e Allah subhanahu taala, po te uili tyne është mu largu pi tyne. Mi praktikë ato ndalesa sipas dispozitave dhe ligjeve të shariatit. Po kjo është që është thonë pitë të uilit në inshaat, në unat dhe ndalesat e Allahu subhanahu wa taala. Atër të uilin e unat dhe ndalesat e Allahu subhanahu wa taala, në këtë kuptim i din edhe djetartë, pra ata që atë janë thëlluar në dije. Po i din edhe nga aspekti i dijes, po i din kuptimin, do më thonë e tyre, mirë po edhe nga aspekti i punës, veprimit, me punu me vepru me ato. Pandaj,
duke u bazuar kët kuptim të fjalës të uil, disa dietar kanë thonë që na do të ndalemi në lexim të fjala el ilm. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasikhuna fi al-ilm. Ta'wilin e tyre nuk e din askush tjetër përveç Allahut dhe dietar që janë thelluar në dije. Nëse dietar që janë thelluar në dije padyshim që e din domethënien, e din i ta'wilin asaj që u tha më lart. Pra e din realitetin e urnave të Allahut subhanahu teala, edhe i zbatojnë ato, propunojnë me ato urna. Gjithashtu e din, po i zbatojnë e punojnë me ato që na ka mësua Allahu subhanahu teala në shariat, që ka përshkuar Allahu subhanahu teala mënyrën edhe zbatimin e tyre. Po ashtu e din realitetin e ndalesave të Allahut subhanahu teala. E din, po çka ka ndaluar Allahu, mirë po edhe punojnë me ato. Pra qëllimi është i praktikisin ndalesat edhe gjërat që na i ka ndaluar Allahu subhanahu teala. Disa dietar kanë thonë që në të dyja rastet do ndalemi në leximin e ilm. Pra interpretimi i tyre nuk e din askush tjetër përveç Allahut, të uilin e tyre se din askush tjetër përveç Allahut dhe dietarët që janë thelluar në dije. Pastaj dietarët thonë këtë mendimi i tretë është se dietarët e din këto. Që shka thonë edhe Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, në etherin që transmeton për ti Ibn Xheriri, në tefsir thotë ana mimmen ya'lamuna ta'wilahu, un jam prej atyre që e din ta'wilen e këtyre ajeteve. Atëherë kuptimi këto i ta'wilit është tefsirit, po që është thamë kuptimi i dytë i fjales ta'wil. Po, kur theme që do të mundal të ilm, që ta'wilin e tyre e din edhe djetart, atëherë kuptimi ta'wilit është, si pas edhe Ibn Abbasit, është tefsirit. Nëse vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lut për Ibn Abbasin, pra në hadithin që transmetojnë Imam Ahmedi, Musnad Ibn Hibani, edhe tjerë, ka thonë Allahumma allimhu at-ta'wil. O Allah, mësoje ta'wilin Ibn Abbasit. Po qëllimi është mësoje tefsirin e Kur'anit. Prandaj, sipas këtij kuptimi, fjala o ibtigha at-ta'wil edhe ata, pra për qëllim e kanë ta'wilin, pra për qëllim e kanë tefsirin. Po me tefsir, me bë tefsir, me komentu Kur'anin sipas dëshirave edhe tekave tyre. Mirë po Allah subhanahu teala po thotë se tefsirin e vërtet të këtyre ajeteve të paqarta nuk e din askush tjetër përveç Allahut, edhe sipas këtij mendimi të tre dietarëve, edhe dietarët janë të thelluar në dije. Po tefsirin e vërtet, komentimin e vërtet të ajeteve që janë të paqarta nuk e din askush tjetër përveç Allahut, edhe dietarët janë të thelluar në dije. Askush tjetër përveç tyre. Nuk kanë mundësi që njerëz të padijshëm me ditë ato. Kurse se andaj ata shkojnë edhe bojnë tefsir si pas tekave atyre dhe devion. Pra në këtë mënyrë do të me shtjelu edhe me sëqaru kuptime këtja jetit për me kuptu ma mirë. Pra ndaj këto themi se, do thot, ne mune me ledzu Kur'anin këto tri mendime, ose dy mendime që kam përmend djetartë. Ose ndaljemi të emri Allahut Allah, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, as kusht tjetër përshë Allahut nuk e din të uilin ti, pra ndaljemi këto, e kjo është, do thot, në të kuptimit që përmenëm se askur tjetër përveç Allahu subhanahu teala nuk e din të uilin ajeteve të Kur'anit, pra lajmet për cilat na ka të njoftu Allahu subhanahu teala. Kase të ajetet e Allahut shtam janë ose ikhbar, lajme për cilat na ka njoftu Allahu, ose janë inshaat urna dhe ndalesat Allah. Pra ose ndalemi këtu, ose ndalemi në warrasikhuna fil ilm, që të uilin e tyre nuk e din askur tjetër përveç Allahut dhe dietart, se të janë selluar në dije. E kuptim, do thonë kuptimi i kësajna është që të uilin e insha'at, pra të uilin e urnave ndalesave të Allah subhanahu teala. Nuk e din askush tjetër përveç Allahut, edhe dietarët, cilët i din urnat e Allahut, i kuptojnë ato, edhe i zbatojnë punojnë ato. Edhe ndalesat e Allahut, po i din ato dhe i kuptojnë, edhe do thotë nuk i veprojnë ato, pra largohen ato, nuk i shkelin ndalesat e Allah subhanahu teala. Ose themi që do të mundal të fjala wa rasikhuna fil ilm, edhe ata cilët kanë dijen fe, e din të uilin, pra të uilin a jetëve, nuk e din askur tjetër përveç Allahut dhe djetarët, që janë theluar në dije, mirë për kuptimin e dytë të uilit e që është tefsiri. Pra që komentimin a jetëve cilat janë të paqarta që janë më të shabihë, nuk e din askur tjetër përveç Allahut, mirë për edhe djetarët zbashku me Allahut, djetarët cilat janë theluar në dije. Qysh ka thonë vetëm në mosë, unë jam për atyri që unë jam njani për atyre që e din të uilin e tyre. Ose një fjo, një thënje tjetër Ibn Abbasit, shumë i përmanë dërisin e kalumë, thot, el muhkemat,
Ajetet që janë qarta, muhkemat, janë nësihuhu, ajetet cilat i kanë abrogu disa tjera. Pra janë qarta që i kanë abrogu dispozitën që kanë, ka egzistu të ajetet tjera. Wa halaluhu wa haramuhu, ajetet për mesela Allah i ka bo halal disa gjera, kërse haram disa tjera. Wa hududuhu, kufi që i ka vendos Allah. Wa faraiduhu, farzët, obligimet Allahot. Wa ma yu'minu bihi wa ya'malu bihi, edhe gjërat cilat do të mi besu muslimani edhe me punu me to. Po këto është kuptimi sipas sajna është se të uilin e shtyna jetëve nuk e din askush tjetër për inshallah do dietarë për tefsirin e tyre, komentimin e tyre. Do këtë janë mendimet që kanë ardhur prej ehlus sunetit, pra prej sahabeve. Prandaj aq pasaj kthehemi te disa që thonë se ka prej ajeteve që janë më të shabihe në Kur'an që nuk i din asë kërtjetër për është Allah subhanahu taala. Ose thonë që është një dije e ajeteve që janë të paqarta në Kur'an që asë kërsh për njerëzve për kërjesa u nuk i din kuptime të tyre. Kjo është mendim gabim i madhë. Ajë që e ko këtë mendim, do thotë ka po gabim të madhë. Edhe nuk është e sakt që këtë mendim i atribu dikuj për dietarëve të sunetit. Nga sa ajetet që janë të paqarta, po mënyrë të pakufizume, po që shuhet më të shabe el mutlak, ajetet e paqarta mutlak, mënyrë të pakufizume, kjo nuk ekziston në Kur'an. Po nuk ka mundësi që në Kur'an me pas ajete, që mënyrë të pakufizume mos më ditë askush tjetër, përveç Allah subhanahu teala kuptimin e domethënë tyre, po mos më ditë askush për dietarëve. Po te dietarët, e mëllajt e ehlus sunet dhe xhamatit, ata nuk e pranojnë këtë mendim. Po dietarët janë dietarë verifikues. Djetarët cilët janë imama, të fjallat cilët pëshon, të fjallat cilët këthejnë këtë djetarë tjerë, ata thonë që nuk lejohet që kjo mendim i atribu, me thonë që ka mendim për djetarët e ehlusunit dhe që thonë se, konë Kur'an ajetë më të shabihe që nuk e din asë kush kuptime ty në përveç Allah. Pra kjo është gabim. Nga se ajetët që janë më të shabihe në Kur'an, në të paqarta, themi që kjo paqarësi është relative. Po nuk është paqartësi totale, absolute, mirë po është paqartësi relative. Po paqartësia është dy lloje, është absolute edhe relative. Mirë po sa i përket, do thotë paqartësisë që ka ardhur këto ajete, po që ka bëj ajete më të shabe, kjo është relative. Nuk është absolute. E kjo nuk ekziston në Kur'an. Po nuk ka mundësi që në Kur'an me pas ajet, që është i paqartë në origjinë dhe askush për njerëzën nuk e din do më thonë edhe kuptimin e tij. Po përveç Allahut, nuk ka kësi kësa jetë në Kur'an. Mirë po ka jetë në Kur'an që në më të shabihet të paqarta relativisht, po për disa për njerëzve. Për shambull, dikush mundet me lezu një Kur'an, thot, një ajet në Kur'an, thot, ishte be halej, se kam qarë që të Kur'an. Për ty është e paqart. Mirë po për dikam për djetarve, nuk është e paqart. Ose thonë që, do është edhe filon djetarit, që kjo ajet për ta do thot, është e paqart, nuk e ka kuptu mirë. Ose filon imamin, filon meselin, e ka të paqartë. Apo të uili, interpretimi i atij ajeti është i paqartë, por kështu më radh. Kjo është e mundshme. Mirë po, do thotë kjo është moteshabi, pa ajete moteshabi, paqarta relativisht, po jo në mënyrë absolute. Mirë po ne themi që në kom ajetën Kur'an, që kuptimi i tyre është i paqartë, për të sa bjetëtore, djetëtore, mundet me ka një pashartë. Mirë po, nuk ka ajetën në Kur'an që kuptime dhe do më thonë e tyre është i pashartë për gjithë djetëtartë. Po asë kësh për djetëtore këti umeti nuk e ka ditë kuptimin e ti. Kjo nuk është për thanjeve, ose për mendime dhe të ehlisonetit. Asë kësh për djetëtore të ehlisonetit nuk e ka thanë këto. Mirë po, kjo është për mendime apo për thanjeve të ehlul bidatit. Ata kanë shku, do thot, e kanë ndjekë këtë rrugë, mënyrë që, do thot, me i tregu djetarët e ehlus sunet ose djetarët e islami si ignorant. Pra që ka jetë në Kur'an që nuk dihet kuptime do më thonja tyre, i djetarët. Pra dhe sakta dhe vërteta është se djetarët e thëluan dije din. I din a jetet e Allah subhanahu taala, i din a jetet e pasharta. Pra ta kanë dije rreth tyre. Pra ose, që është ama lartë, të a jetet pasharta, ose janë inshaat, pra unë edhe ndalesat Allah subhanahu taala, edhe ata e din kuptimin e tyre, duke punu me to, po duke di qka është halal, qka është haram, duke punu me to. Ose do thot, ajete janë paqarta që kanë të bëjnë, ose të uili tyre është tefsiri, komentimi tyre. Edhe ata e din, do thot, djetartë,
Çdo herë është dikush për djetarët muslimanët që edhin kuptimin e këtyre ajeteve, ose tefsirin interpretimin e këtyre ajeteve të pashorta. Prandaj Allah subhanahu teala po thot: "Ar-rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina." Edhe djetarët që janë thelluar ndje thonë ne çka thonë ata ne, do thotë besojnë këta ajete që kanë në Kur'an. Edhe gjitha janë prej Allahut. A i besojmë ato dhe gjitha besojmë që janë prej Zotit në prej Allah. Nëse djetarët që janë thëluar dije, nuk kanë, pra djeturi, nuk kanë djeni, djeturi rrëth ajeteve të paqarta, mirë po thjeshtë thonë vetëm amen në bihi, në vetëm për i besojnë atyre, nuk kanë, nuk dim, ose thonë vetëm për i besojnë atyre, këtë janë për Zotit tonë, atër kjo nuk të regan që ata kanë do një vlerë ndaj tjerve, po ata që nuk kanë dije. Atër qëfar dalimi, qëfar vlerë ka djetarën ndaj atyre që janë të padishëm. Sa i përket ajeteve të paqarta. Po nëse themi që ka ajete në Kur'an që askush prej dietarëve gjatë gjithë shekujve nuk e ka ditë, domethënë edhe kuptimin e tyre. Pra ajete të paqarta, atë kjo. Atë çfarë dallimi ka dietari prej tjerëve? Po që nuk po di ka komentimin e interpretimin e disa ajeteve që janë të paqarta në Kur'an. Mirpo, po kjo i bën që dietarët janë sikur njerëz të tjerë të thjeshtë, rëndomçi. Që e dinë vetëm ajetet që janë të qarta, kurse të paqarta nuk kanë dijes tyre. Mirpo, çu thon kjo? Është mendim i kotë, dhe nëse e themi këto, atër kjo i bjen që me asgjesu atë vlerën e që kanë djetarë ndaj pjesës tjetër të umetit. Kusë në edhe ma lartë, thamë që muhkemat të sajete qarta janë ato që, të thot, argumentimi tyre edhe kuptimi tyre është i qartë. Të muhkemat janë ajetet, argumente që, do me thonë e kuptimi i tyre është i qartë, po gjithashtu edhe argumentimi të është i qartë. Kusë më të shabi, janë ajetet ose argumente që, kuptimi i tyre është i fshehtë, ose argumentimi me to nuk është i qartë. Prandaj, çysh kemi thonë, edhe më herët edhe tash themi që nuk ka mundësi me thonë që ka për ajeteve që janë më të shabje që askush për dietarëve nuk ka ndije rreth tyre. Gjasë nëse themi këto, atër kjo i bjen që dietarët vërtet s'pas kanë kurfar dallimi, kurfar vlerë ndaj tjerëve, ndaj pjesës umetit që janë të padishëm. Do thonë, këtë mënyrë ka shpjegu dhe ka shtjelu dhe ka sharu këtë qështje, do thonë i Ibn Atija, Allah më shëroft, El Khattabi, edhe tjerë, do thotë për djetarëve. Pasaj dikuj mund mi linë një problem, këto nëse theme që, do thotë ajetet e paqarta nuk i din as kusht tjetër përveç Allahot dhe djetarë që janë thëluar në dije, që është thamë kuptimit e tefsirit, komentimit, po me komentu fjallin të ujil me tefsir, përveç ata cilët kanë lajthidjen zemra, i ndjekin këto ajetet e paqarta, ka që janë më të shabje me qëllim që me bo fitne, po edhe me qëllim që me bo vetë të ujil ato, vetë me interpretu si pas qefit. Kësë Allah po thotë që të ujil e në tyre nuk edhin asë kur tjetër përshë Allahot, edhe djetarë cilë që në thëluar në dije. Po qëllimi ose kuptimi kësaj është komentimin e tyre. Atër dikush mune me thonë, po Allah subhanahu wa ta'ala po thotë që wa rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, kullu min 'indi rabbina. Sot edhe djetarët që janë të thëluar në dije thonë, ne kemi besun këto. Kretë këto janë për Zotit tonë. Dikuj kjo renditje, formulimi e jetit mundet me shkaktu problem, ose pa qartësi. Që shka mundësi që edhe djetarët me ditë interpretimin e tyre, komentimin e tyre, e pastaj me thonë që, Allah po thotë që ata thonë, ne i besojmë ato këtë janë për Zotit tonë. Po për kësoj dikush mundet me kuptu që ata nuk e dinë, po vetëm i besojnë ashtu që shkanë orë për Allah s'fatë. Atër imamat e tefsirit kanë thonë që qëllimi i kësaj ose pse Allah subhanahu teala ka bërë këtë renditje të ajetit është se ka dashur me sqaru gjendjen e besimtarëve. Po që ata thonë ne i besojmë këto ajete, pra së bashku me dijen që e kemë, rreth tyre na dhe i besojmë ato. Po edhe kemë dije, e dim komentimin, pra dietarët thonë, edhe e dim komentimin e tyre. Tefsirin e tyre mirë, po edhe i besojmë ato. Edhe besojmë që këtë janë prej Zotit tonë. Nga se në zemrat e tyre nuk ka pas kur farë dyshime, kër ju kanë ardha jetet për të shabje që në pasharta. Ska në pas ataj lejthitje, dyshim që thamë që e kanë djekset e të kotës, po pasuset të kotës, po ata cilët kanë iman dopt, ata cilët kanë dje dopt, ose të pakt, ata ka mundësi që në zemrat e tyre me pas dyshim. Edhe kër t'ju vjen, do thot një ajet i pashor në Kur'an, atër mi ushtu edhe ma shumë dyshim. Mirë po, djetartë e mëdhaj nuk e kanë këtë dyshim.
Po që shë kemi po e dim gjarin e Subejr ibn Esl, që është ka ndonë kohën e Umerit, radiallahu anhu, a i ka fillu, do thot, ajetet, disa ajetet që në pashardhën në Kur'an, që është ajeti pari surës dharjat, ku Allah thot, dharjat i dharua, pra betohet në erërat cilat shuajnë plohënin. A i ka fillu me sil dyshimër e kësa, dhe që ka shëllime këto dharjat i dharua. Po ajetet pashardhë, ka fillu me sil, me fut dyshime në mesin e njerëzve, masa të rëndëm të thjeshtë në mesin e njerëzve. Atër Umeri ka godit ato me shkop, pro në kokë, deri sa, do thot i ka rjedhë gjakun në fëtyrë. Po këtë ngjarje e transmetojnë Darimiu, Bezari dhe tjertë. Po ai që ka dyshim në zemër, ai fillon me pas, kur t'i vjen, një ajet i pashon, kur anë fillon me ishtot edhe ma shumë dyshimi. Edhe fillon, do thot edhe të tjertë, me shti dyshime. Do thot në bjellë dyshime në zemërat e tyre. Po ai që ka dije dopt, pakt. Ai që ka, do thot, iman dopt. Kur të vinë të dyshimet në zemën e tina, do thot ati i shtohen edhe ma shumë. Mirë po, djetarët që janë theluar në dije nuk kanë kur farë dyshimi. Pandaj ata edhe e din komentimin, interpretimin e jetëve të pashorta edhe thojnë amen në bihin, ne kemi besu këto. Kullum në një ndirabin, në ketë janë pizotit tonë. Po nuk kanë kur farë dyshimi, s'kanë kur farë me dyshje në zemën e tyre. Po nuk kanë dyshim se Allah subhanahu wa taala ka sjell ajetet të pashorta më dëshabihen Kur'an. Nëse ata e dinë se arsyeja pse Allah subhanahu wa taala ose urtësia pse Allah subhanahu wa taala ka sjell ajetet e pashorta në Kur'an është për misprovu njerëz. Po misprovu pityre kush është ai i cili do thot i ndjek ajetet e qarta dhe ajetet e pashorta i sëron përmes ajeteve të qarta, kush është ai që do thot ajetet e pashorta interpreton me epshën e tij, me tekat e tij, me dëshirat e tij, jo do thot me interpretimin e dietarëve apo me interpretimin e ajeteve që janë të qarta. Po kjo, do thot përmbledhtas, ishte komentimi, apo do më thonja këti ajeti. Edhe, do thot, këja jetë ko komentim edhe shpjegim ma zgjerum, ma gjanë mirë, po na po mjaftohu me kaqë. Edhe kjo, që kjo do më thonja, se që kjo komentimi ajeti, që ja bonëm na është shumë i rëndësishëm në këtë temë për cilin mi duke folë. Edhe do të me ditë, do thot, interpretimin e komentimi këti ajeti për me kuptu edhe ma shumë temë rësëles jemi duke folë. Pasi më thonë që argumentet për mes cilave ne kundër përgjigjemi, çfarë thon fillimdes, i lojtarëve ose pasuesve të kodës ose janë argumente për mblesë, gjithëpërfshirëse ose janë detajuar. Pran, edhe kemi thonë derisa në kaluam që ajetet të cilat flasin këtë temë, pra temën e tauhid edhe kundër atë refuzimin e shirkut, po janë disa lloje të cilat janë të qarta, apo janë muhkemane, do të muhkemat, pra duhet më u kthy atyre. Pastaj autori thot e sjella jetë hadithin, cilën e kemi lexuar ndërsën e kaluam që e komenton edhe shpjegon që ajo në surën Maide, e që e përmendëm edhe sot. Po ne e përmendëm sot gjatë shpjegimit ose gjatë komentimit të këtij ajeti. Por këto inshallah kur këta hadith edhe çështjet që kuptohen te këtij hadith inshallah do të vazhdojmë ndërsën e arshëm, Allahu alem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.